Skandal në galerinë e arteve në Korçë. 30 vepra të piktorit të famshëm shqiptar Vangjush Mio janë zhdukur në mënyrë misterioze. E bashkë me to janë edhe 30 piktura të tjera të cilat kanë patur të njëjtin fat dhe që askush nuk jep shpjegim për zhdukjen e tyre. Bashkia e qytetit ka nisur një grup pune të auditit të brendshëm ndërsa policia ka nisur hetimet. Lajmi u mësua teksa qendra kulturore nisi inventarin e fondit të galerisë, pasi është larguar përgjegjësi që merrej me kujdesjen e pikturave. Në një intervistë për Vision Plus, drejtori Vladimir Topi thotë se edhe pse ka patur inventar çdo vit për fondin e galerisë, ai nuk jep shpjegim për zhdukjen e punimeve. Arsyet nuk i dim si, sepse në një periudhë 10 vjeçare që ky zotëria e ka mbajtur në inventar, nuk ka deklaruar që është hapur apo është vjedhur ose nuk ka pas asnjë inventar të bërë rregullisht dhe çuditërisht ndodh që në kur ai refuzon të kthej të dorëzojë inventarin, çuditërisht dalin këto mungesa. Që nga viti 2002 deri para pak muajsh përgjegjës i pikturave në galerinë e arteve ka qenë piktori Sotiraj Cega. Ai mohon që gjatë punës së tij të janë vjedhur apo zhdukur punime. Megjithatë, ai nuk ka pranuar të jetë pjesë e auditit që po i bëhet galerisë së arteve, ndërsa mohon deklaratën e drejtorit që çdo vit është bërë inventar i fondit të pikturave. Për mua s'janë humbur. Tash ne kam shërë këta dhe duan të më bëjnë presion mua, të më futin brenda, po mas kanë s'më futin, sa unë s'kam marrë asnjë vjeçin darkë. E di çan mbaj përgjegjësi unë. Se i kam rojtur, edhe në qovë se mba bine këta këtu, unë do të ndik deri me një, deri në kontroli shtetit, vijë atje, të shikoj një për një. Ndërsa përgjegjësi ri në detyrë thotë se është në pritje të inventarit, për të marrë në dorëzim fondin e galerisë. Unë nuk jam në dini deri tani, sepse unë jam thjesht marrësi në dorëzim i atyre shka gjendje galeria. Dhe nuk u di inventarin, pjesën e partë inventarit. Në fakt ato mungojnë? Absolutisht nuk di gjë deri tani. Në këtë galeri janë punimet e piktorëve më të njohur korçar që nga koha e Mios, Tushit, Madhit e të tjerë, që datojnë që nga viti 1900 e në vazhdim. Në galeri janë afro 700 punime, ndërsa kostoja e një pikture të Vangjush Mios varion sot nga 10.000 deri në 30.000 dollarë.